Përshëndetje nxënës. Tema për sot është uzues për një lojë ose recet, lënda gjuhë shqipe, klasa e 6. Përpara se të fillojmë për të kuptuar dhe për të shkruar një tekst uzues për një lojë ose një recet, ne njohim së bashku. Çfarë është një uzues? Uzuesi është përmbledhje e rregullave dhe mënyrave që duhen ndjekur për të bërë një punë ose për të zhvilluar një veprimtari të caktuar. Po një recet, çfarë është? Receta është një udhëzim për mënyrën se si pregatitet a si gatuhet diçka, udhëzim se si duhet zgjidhur diçka në një rast të caktuar. Për të shkruar një tekst udhëzues, ne duhet të njohim së pari çfarë është teksti udhëzues, çfarë e karakterizon tekstin udhëzues dhe cilat janë veçoritë e tij. Tekstet udhëzuese kanë si funksion që të japin udhëzime, të diktojnë rregulla dhe të tregojnë normat e nevojshme për mënyrën se si duhet të sillemi në situata të caktuara. Për shembull, recetat e gatimit është një tekst udhëzues, udhëzuesit për përdorimin e barnave, pra mënyra dhe shpjegimi që është në kutitë e barnave dhe ilaçeve se si duhen përdorur dhe kohën e përdorimit të tyre, udhëzuesit e përdorimit për montimin e aparaturave, kur ne marrim një aparaturë të re, ne kemi gjithmonë pas një udhëzues me instruksione mënyrën se si duhet të zhvillohet dhe të ndërtohet një aparaturë e tillë, rregullore dhe ligjet. Pra, tekstet udhëzuese kishin si funksion që të japin udhëzime, të diktojnë rregulla dhe të tregojnë normat e nevojshme për mënyrën se si duhet të sillemi në situata të caktuara. Por, cilat janë karakteristikat e një teksti udhëzues? Teksti udhëzues përdor një gjuhë të standarde, një gjuhë të qartë dhe një gjuhë të thjeshtë. Përdoret një terminologji e caktuar në varësi të fushës. Çfarë do të thotë? Nëse kemi një udhëzues për një recetë gatimi, do të përdorim termat e gatimit. Nëse do të kemi një udhëzues për përdorimin e barnave, do të përdorim terma nga fusha mjekësore. Ose nëse do të kemi një udhëzues për përdorimin dhe montimin e aparaturave, do të kemi një udhëzues me terma nga elektronika, nga teknologjia. Gjithashtu, një karakteristik tjetër e teksteve udhëzuese është foljet mund të jenë në mënyrën urdhërore ose lidhore dhe mund të shoqërohen me foto, skica dhe ilustrime. Udhëzimet për një lojë. Udhëzimet e lojës shërbejnë për të mësuar të tjerët se si ta luajnë lojën. Ne mbajmë parasysh se loja është e panjohur për ta. Pra, nëse ju doni të shpjegoni rregullat e një loje, e cila është e panjohur për dëgjuesin tuaj, për personin të cilit po ja shpjegoni lojën, çfarë duhet të bëjmë? Ne duhet të tregojmë kujdes kur japim sqarime. Duhet i shkruajmë udhëzimet në mënyrë të qartë, që të jenë lehtësisht të kuptueshme nga përdoruesit. Duhet të shpjegojmë shumë qartë qëllimin e lojës. Shpjegojmë termat e lojës në mënyrë sa më të kuptueshme. Shkruajmë udhëzimet hap pas hapi sipas një ecurie logjike dhe do të ishte e rëndësishme përdorimi i foljeve, koha e tyre dhe veta e tyre. Foljet janë më së miri të përdoren në vetën e dytë. Kjo na ndihmon për të orientuar përdoruesit e lojës. Shembull udhëzuesi për përdorimin e lojrave elektronik. Ngrem një pyetje: si ta bëjmë ekologjik? Pra, për të ruajtur dhe për të përdorur teknologjinë, ne të gjithë ndjekim disa rregulla dhe disa parime tona. Por si mund t'i vim në ndihmë natyrës duke e përdorur teknologjinë? Këtu kemi renditur disa rregulla, të cilat na shërbejnë që ne të jemi sa më praktik dhe sa më ekologjik në përdorimin e teknologjisë. Ruani energjinë, ujin dhe paratë. Përdorimi me kujdes i tabletit ju ndihmon t'i arrini të trija. Çfarë kemi përdorur në këtë rregull? Në këtë rregull kemi përdorur foljen në mënyrën urdhërore. Ruajini energjinë, ujin dhe paratë. Mos e mbushni tërë baterinë e tabletit, bateria dëmtohet, energjia harxhohet. Pra kemi një rregull tjetër, një rregull i cili vjen në formën e një këshille. Hiqini nga tableti baterinë kur nuk punoni, për të mos e dëmtuar tabletin, për ta ruajtur energjinë tuaj. Nëse do të kishit mundësi, ta zhvendosni baterinë në momentin që ju nuk e përdorni tabletin tuaj. Mos i hidhni pjesët e konsumuara, përpiquni t'i ndreqni. Në këtë udhëzim që ne kemi dhënë, kemi një mënyrë për të kursyer para tona. Në momentin që shikojmë diçka e cila nuk shkon në aparatin ton të teknologjisë të cilën jemi duke e përdorur, të mos i hedhim pjesët e ndoshta do të ishte mirë që ato pjesë t'i çonim për t'i rregulluar, t'i çonim për t'i parë edhe një herë, kështu do të arrinim të kursenim edhe paran ton, edhe energjin ton. Përdorini bateri rimbushëse. Këto ishin disa rregulla, rregulla të cilat ne i kemi vendosur në formën e një udhëzuesi për të bërë sa më ekologjik në përdorimin e lojrave elektronik.
po një recet, cila do të ishte struktura e një recete? Ndoshta ju nuk keni parë një recet mjekësore, por një recet gatimi të gjithë e keni në përshtëpi tuaja. Do t'ju ndihmonte shumë të flisit me prindrit tuaj, me nënën, babain, gjyshen, kush merret me gatim në familjen tuaj. Ata e njohin më së miri për mbajtjen e një recete të tillë. Një recet përmban, pavarësisht llojit të recetës, receta mund të përmbaj përbërësit, sasinë e përbërësve, kohën e veprimit, kohën e përdorimit. Ne kemi disa lloj recetash. Recetat mund t'i kemi receta mjekësore ose receta gatimi. Shohim shembullin e një recete gatimi. Tham që një recetë do të përmbaj përbërësit, do të përmbaj sasinë, kohën dhe mënyrën e përdorimit. Përbërësit janë vezë, qumë, çokoladë, krem vanilje dhe lajthi. Cila do të ishte mënyra e përgatitjes? Marim 2 veze e përzijem me 1/2 litri qumësh, më pas i shtojmë çokoladën dhe 15 kokra lajthi, e përzijem përsëri për 10 minuta, e lëmë në furrë për 30 të tilla, më pas e zbukurojmë sipas dëshirës me krem vanilje. Ju bëftë të mirë. Çfarë bëm? Ne dham përbërësit e recetës, dham kohën se si duan vepruar dhe si duan përzier përbërësit, dham kohën e veprimit, dham sasinë e përbërësve dhe kohën e përdorimit, se sa minuta kjo recetë duhet të qëndronte në furrë. Punë e pavarur. Së bashku me prindrit, provoni të shkruani dhe të realizoni një recetë gatimi që ju pëlqen. Ndoshta dikush nga ju është i apasionuar pas kuzhinës, dikujt mund t'i pëlqejnë vetëm ushqimet, por kjo nuk do të thotë që ju të humbisni mundësinë për të provuar për të gatuar së bashku me prindrit tuaj. Kërkojini atyre një recetë të thjeshtë gatimi. Mund t'ja kërkoni nënës tuaj, babait, gjyshes, gjyshit, pra kush merret me gatimin në familjen tuaj. Duke i kërkuar një recetë gatimi, ju sapo keni ndërtuar përmbajtjen e recetës. Merrni përbërësit e recetës, shikoni mënyrën se si ato do të veprojnë së bashku dhe gatuani së bashku me familjarët tuaj. Por nëse do ta keni të vështirë gatimin dhe përbërësit e recetës dhe nuk do dini ose nuk do të keni mundësi për t'i realizuar së bashku me familjen, ju mund të provoni të zgjidhni lojën tuaj të preferuar. Të gjithë keni një lojë të preferuar. Keni një lojë të cilën e keni më shumë për zemër, të cilën e luani ndoshta familjarisht në familjen tuaj, mund ta luani me motrën, vllajin në familjen tuaj ose me shokët. Zgjidhni lojën tuaj të preferuar. Shkruani një udhëzues për lojën. Çfarë tham ne për udhëzuesin e lojës? Udhëzuesi i lojës duhet të ishte i qartë. Së pari duhet të kishte të qartë qëllimin e lojës, mënyrën e zhvillimit të lojës, terminologjia, pra fjalët e përdorura, shpjegimi i termave. Dhe mbi të gjitha, një udhëzues duhet të kishte ndoshta edhe foto dhe ilustrime për ta bërë më të lehtë mënyrën e përdorimit dhe kuptimit të lojës suaj. Atëherë, shpjegoni qartë qëllimin e lojës dhe mënyrën e zhvillimit të saj. Duke zgjedhur një nga mundësit për të shkruar, ju mund të punoni në mënyrë të pavarur për të ndërtuar një recetë dhe ta provoni atë, ose mund të shkruani udhëzimet për një lojë për një mikun, shokun tuaj i cili ende nuk e ka luajtur lojën tuaj të preferuar. Duke ju uruar punë të mbar, unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj.